Atere, si queni, grupi si quet, keni emër grupi? Black Ladies. Black Ladies. Nga vini? Unë jam nga Kostina. Mollasi? Mollasi. Dhe Kostima. Po mirë, ku i bëni provat? Në Mollas apo në Kostim? Një në Mollas, një në Kostim. Listen to your heart when it's calling for you. Nuk e di pse ju më duket një mua shumë interesante. Do doja t'ja u jepja një mundësi në audicionet e Tiranës, kështu që jam po. Nuk e di pse kam dëshirë t'ju them po. Sot? Faleminderit. Por duhet keni shumë kujdes në Tiranë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Kemi tre pasa.